siç edhe jeni të njoftuar, edhe nga ne, nga unë, ka marrë një letër nga kryetari i Lëvizjes Vendosje, zoti Albin Kurti, dhe i nxitur nga konsiderata për votuesit e Lëvizjes Vendosje, qytetar të Republikës Kosovës, pra i nxitur nga konsiderata për këta votues, kam ndjerë nevojën që pas konsultimeve të përsëris qëndrimet dhe bindjet tona mbi çështjet që janë ngritur në atë letër. LDK-ja, siç e dini, në zgjedhjet e përgjithshme të nënshkurtit, ka garu me një program të qartë dhe me qëndrimet të qarta sa i takon bashkëpunimit politik. LDK-ja, për mungesë besimi dhe duke pasur parasysh stagnimin 4 vjeçar të vendit, pra të 4 viteve shkuara, kam fjalën për rrezikimin e aleancave strategjike, të sigurisë nacionale, rrezikimin serioz të demokracisë dhe të lirisë shprehjes, atakimin e institucioneve të pavarura kushtetuese, mos respektimin e vendimeve të këtyre institucioneve dhe mbi gjitha polarizimin e thellë shoqëror, e ka vlerësuar të pamundur bashkëpunimin me lëvizjen Vendosje me zotin Kurti. Por sot vendi është në krizë të thellë. Është krizë e thellë institucionale, kryesisht për shkak të dështimit të partisë së parë që të krijojë partneritete politike për krijimin e një shumice. Dhe zgjidhjen nga kjo bllokat, LDK-ja e konsideron si të domosdoshme të rëndësisë nacionale për Republikën e Kosovës. Dhe në përputhje me këtë, LDK-ja dhe unë si kryetari i saj propozojmë nisjen e një procesi të ri politik. Pra propozojmë nisjen e një procesi të ri politik, dhe kjo zgjidhje kërkon edhe përgjegjësi, edhe unitet, po mbi gjitha kërkon edhe vetdije të lartë politike nacionale në vend. Dhe në përputhshmëri me këtë, LDK-ja propozon nisjen e këtij procesi fillimisht konsultativ me të gjitha partitë politike shqiptare, me qëllim formimin e qeverisë nacionale të tranzicionit. Pra LDK-ja kërkon unitet gjithë shqiptar në këtë periudhë dhe formimin e qeverisë nacionale të tranzicionit, një qeveri me afat të caktuar deri në zgjedhjen e presidentit të ri, program agjend të qartë shtetare, të politikës së brendshme dhe të jashtme pa dallim, dhe mbi gjitha krijimin e një atmosfere që edhe emancipon skenën politike, po mbi gjitha edukon skenën politike dhe mbi gjitha e shëron polarizimin të njëshëm. Për këtë, si kryetari i LDK-s, jam i gatshëm të takohem me të gjitha partitë politike shqiptare, të ndihmoj në këtë proces dhe ftoj dhe zotin Kurti, siç i ftoj edhe liderët tjerë politik, cilët i kam njoftuar tashmë për këtë iniciativë, në një takim të radhës kur do që ata e shohin të arsyeshëm.